Ruhuni nga skuthët, për kë e ka Antonella këtë deklarat? Ish konkurentja Antonella Berisha vazhdon të jetë një nga vajzat e cila është më së shumti në qendër të vëmendjes edhe pas daljes së saj nga programi. Si fillim ajo përfol për një lidhje me Mevlanin, pastaj deklaroi se ai ishte askushi për atë. Dhe më vonë pranoi se është një lidhje dashurie me një futbollist shqiptar, pa dashur të bëj publik emrin e tij. Mirpo së fundmi Antonella ka bërë një deklaratë tjetër në bashkëpunim me shoqen e saj të ngushtë. Kjo e fundit në një postim në Insta Story ku ka shkëputur një sekuencë nga intervista e saj me Bjeta Sulën ka shkruar: "Duhet të dini mos keni frikë nga persona transparent, por ruhuni nga skuthët." Ndërkohë që edhe Antonella e ka ripostuar këtë shprehje pa dhënë ndonjë detaj se me kë e ka konkretisht.